Shplani gotat me dorë dhe... Atani, të keshë. Qare? Shplani gotat me dorë. Po mi shtiri lavastovile du 3 orë da. Mirë se gjeta. Nuk e nga në TikTok-ët e zë, mirë se erë. Boftë mirë të ne. Tano. Atani ke bluzën pisë parë. E mirë do të një katër gota në të keshë. Jo, unë duha. Ku ti marri, ku ti gjej? Qëpse janë pala? Je bon pisë mëra parë, Tano. Kuj dreshin jesh kryesh ashtu si. Atane s'ka pun të guzhinën, e s'ka u të tiki punë. Po të vdesim në bërë të. Kjo mora të marë. Qo me ti e shpo e lotë. Kjo ti e shpo e baba kërko logari. Kjo të dhja me që i lotë guzhinën. Që i kanë fut me i lanë në vëzëmire. Jo, soba është për furt. Që ka dalë në praj më shtu. Jo. I kanë bo kësa. Po sobër e pëshiva unë. Nga jerë pysve të në të qaboj këtu. Po. I kam hyrë rrugës drejt. Pa fjallë, shpejnë shumë për pa fjallë, ti mund të thush qatë e lojnë që e të thush, të mund që me të botës, të thua është ti sytë të të aftojnë dhe të rrejnë. Nuk mund t'i themi. O sytë të? Unë jam shumë dakord, sa unë e di se si është formati, unë e di me si funksionon. Po që sytë të rrejnë. Asë një nga ne nuk është 100% dhe vetë. Po kjo fatë mirë i si ka sytë shumë. Ja. Po, si jam palgjore, ta një të rrejnë që si ka sytë. Dhe ja porosis në ditët në vijim, dhe ju vje dhe falëgjohet. Jo, jo, si s'kam qefë. Si duhi se ka. Vetja me kuptimin e lafës që jemi këtu, kemi jetë tjetër, po dalim jashtë, kemi jetë tjetër. Mi unë sërë, si të ufë tja. Edhe të më pagush nuk besoj këtë njësë. Kë emision, kë spektakër, shpaq karakterin që kemi në vetën të. Atë karakter që ju nuk e shfaqni dot, jashtë ju e shfaqni këtu, por është karakteri juaj. Ju këta njerëz jeni. Po kush pëlqen si karakter? Kush të pëlqen si karakter? Unë e ke thash që në fillim kur isha tu ëngër buk. Ky Fatmir. Po pse një ta pyetje prap? Jo, pyeta si lojtar, ti të gjë lojtari, ti të gjë karakteri. Se ka dëgjuar. E tha se ishte atë. Po se kam kuptuar pra. Si vetëm që më pëlqen në lojë është. Po. Se në basë të njësë më bërë banorë, mos më thoni përse që jam aliatë jo, jo, atë. Jo, edhe është, edhe është. Alianca për mua është zera. Jo, mjë, edhe është. Shë vërtet. Hë? Edhe është, është gjithë të të të. Qëfar është? Që është lëtaj të portë. Eh, marqë një grua të mirë, oh, herta! Ka tre fëmijë. E, mirë. Marqë edhe i në dytë, s'ka problem. Lora, që përën të shumë? Më falë, shkri. Ata me, në testi nga nga nështë. Do të shumë në gjithë jashtë të vlorë, që më këshu. E lollë, mjë unë që të flenë të rrëfë në mjë unë. A, lumi unë me këdo flenë sante. Lumi unë kush më ka rëmë për pjesë. Të lëmë të. Artan, shumë falem deri. E më ratë në qëtësi, thëmë. Ratë në qëtësi, thëmë. Jena shumë pjove. Jena shumë pjove. Në qënë shumë pjove nga këtë. E di se ju ka. Prajmë e di se ato, kemë e përmu vajet. Ka që një javë në vërtet e lotë. Shumë e lotë. Sot me zhjeni zhjurë, në ngëshën në tonë, dëmime. 4 orë prajmë kleja, je i ngrirë. A ti e në bëmëndje ke... Te programit. Nuk kam që nasë njerë në prime, kam që efta pravoj njerë prime. I ke bo 4-5 orë prime? Ha? I ke bo njerë 4-5 orë prime? Unë kam bërë 6-7 orë shfaqe, po. Po prime nuk e di qëfar është. Shfaqe është më ndryshë se që lirë është. Do t'i është gjithë kohë vigilant. Do t'i është gjithë kohë vigilant. Ja, për këto thunë. S'ma haqen e shkopen. Prime është si timoni, 5 orë në timoni kemi në këtë rruga ki këtë rruga. Në minut prejtë se që po të që ke bërë që s'ke bërë. Mirat që... Ata mushin në gotë langë. Po mimo ju, ata që bërë gjatë janë, ata që bërë gjatë janë, ata që bërë gjatë janë. Ata në momente grindje, ka momente... Po prej, po nuk i mbani mund, duke shumë situatat i mbani mund, shumë mirë. Po nërmarë se mbani. Gjatë janë, vështi i bëgjojnë atë dhe i harron. Ajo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 j
për njëmi. Klevis, më mirë jashtë se mërë në Klevis. Ishte një shaka.
Për me bërë si me ullë pak, e futëm dush gjitha... Shë kjo tjetre mu që i prap lotë, more fatë mirë. A, shto mu kanë, moj, sa kanë? Shiko, në duhet t'i esh vigilent në këto punë. Se ti mund t'a bësh për loj, po dikush tjetre e me për tërë, se dhe t'a plasë në prajnë t'y atje që t'u udhësh për pjetë. Gjana se ndohë. Për cilën e kishë? Që, ishala jam fraj mu kësaj të radha. E ku dësh? Po jesh, do jesh. Do jesh me siguri, për mu po. Jo e kam. Sipas me nga po pyetjet. Po unë edhe në nuk qen fsha banor këtu, nuk në prime mirë do jem. Në prime kam për qen. Gjithsesi e ndjej këtë perandjen që ti do jesh. Edhe nuk e di se pse. Ju shkruaj edhe dhe nëse që do të jesh edhe në mos. Unë jam jam ti që edhe më edhe mendjet negative të ken. Shkoj shikoj si. Unë jam kthej pozitive. Shumë mirë. Ja do mbaknu ditën. Tekstin që kam dhënë Kle. Hë? Të të keq që kam dhënë. Kam energji shumë pozitive. Edhe i dhuroj njerëzve energji pozitive. A do më naknu me gahitin sot? Po më rëqysh. Do bëjmë muhabet. Sot nuk nëjmë. Sot kemi, sot do bëjmë muhabet, do njojmë njëj tjetërin. Ka 5 ditë. Se dhe paku vab këte dhe shifti pasaj. Po ka 5 ditë se nuk e kam dëgju. Unë atë kangën dëgjoj 50 herë në ditë. Po ta këndoj unë nëjë se gjithë ditë, nga më gjesi ku qojmë dhe ku tiki. Me muzikë. O Artan, neja të rëvlo, neja. Jo, me muzikë. Êshtë ora 2 e natës, tani i bava zinë. Nesër, mjesër, po fillot. Nesër, nesër. Tu bë punë të shpisë të kënu. Si funksionojnë me punët? Unë jam zëvëndës baba, këtë javë i ndaj unë. Bam, po, ty të di, që je zëvëndës baba këtë javë. Edhe ke përfitu shumë nga kjo gjë. Dikush merret me... Tjetër gjë. Dikush merret me pjesën këtu, dikush me koridorin, dikush merret me pjesën në hotel që merret me nesër. Sa seriozisht ja. Unë jam nga koridori deri te këtu te buku që pastroj unë. Pastaj duhet dish edhe më shumë. Okej, dukesh më i bukur në TikTok se sa këtu, nuk e di pse. Dukesh më pozitivitet në TikTok, jep më shumë gjallëri në TikTok. Ashtu ani thonë. Dikon shumë më shumë. Krea, është të në thonjë. Nuk është ka që ironik, aji është ironik, nuk ka lidhje me ndikimin. Aji është ironik. Aji të ashti për të ashti e shumë gjelos, për tezën. E di, po mirë, sot ma më falje, se jam, më falje, se jam mjusafir. Për këtë moment do me të hëngër gjatë, më bërë tezën. Nëse ma bërë në lalë, dhe s'ma bërë në lalë, të mbaje. Jo, ma jo, me i vizë babaja, në shumë. Aji se po bëjmë abet. Jeta këto i ka, nuk e që ti bësh. Mos kapi momente ti dhe po i kapa unë pastaj jo ma keq. Çaj më gjithë pastaj. Marru me perçë pastaj. Qeshim çik, qeshim. Pastaj më kamera për sa. Se skemi çfarë bëjmë. Me sportivitet çdo gjë. Ose merrni më ashtu. Ha, pyetje tjetër ka, se po më pëlqeshin pyetjet. Ha ti, gazetar. Ose sa banë. Shumë ka folur sot se sa ti. Se sa banë pyetjet i ne. Ne po ikim në rahat. Ja, unë duat të më bëjmë pyetje. Më safia ku bëjmë, nuk bëjmë pyetje. Ka shef si kundër shtarë. Ke menduar që thosh jashtë një? Unë? Edhe ti nuk e paske pas veshin aty jashtë kur fola. S'kam qenë, se i ka olerë gova.